Përshëndetje shipesh, presej që jemi mirë, episodi 3, challenge, discard, ikon, zdi që shabatë në emnin. Jeni të në jetë agentin të kesh. Përshëndetje shipesh, presej që jemi mirë. Njeri ka shku shumë shpejt në 5.000 like, ikon, discard, challenge 2 që kena bon. Jo kena pas kërku 5.000 likes. Se thajshim vanohi jo dejti bani 5.000 del FIFA 22 e atëherë bojmë epizodin e 3. Ju i keni bon ekstrem shpejt, mrena 3 jave janë bon ma shumë se 5.000 gent. U më shkruj që në mu direkt bën e epizodin e 3. Po si kena pas rënët, genti u konë edhe tash në kampionat, u konë në Europian. Apo gent? Po, isha Bukaresh po, qërëm lojën Maqedoni kundër Austrisë. Po, për Maqedonia, po prap se prap ishte super atmosfera, po, shumë po, ishte. Se i kalu edhe shoki i fëminis e zhanaljoski në Europian. Oh. Nejse, do me thonë si kena pas rëndët, e ma në fund, arri të me gjithë pako për me bo ma në fund edhe pjesën e trejtë. Për epizodin e 4, që mas me nëndodh njejtë, pra mi bo jo shumë shpejt likesat, kësa i radhe jo kërkojmë 10.000 likes, se edhim që mëni mi bo, i keni bo shumë shpejt 5.000, edhim që edhe 10.000 mëni, ama i shala tash vanoj pak ma shumë, se për ndryshe, na bjen prap me bo në FIFA 21, e hitë zaty na pëlqy kjo loj, fola dhe me gentin ma erët, i tha shaj të mëndu për FIFA 21, unë e kom bo atë videon që për mua është FIFA ma keqë na i herë 21-shi, edhe gjenti më tha afërsisht si janë, pra, që më ndonë që ashtu afërsisht. Ashtu është, shumë e vërtet. Unë besoj që 10-15 vite që kam luajt FIFA, kjo FIFA 21 është ma e dobta deri tash unë në karrierën tim që kam luajt. Yes, edhe njerëzit që shtoj në të këmë thonë atë videon. Ka pas njerëz që thajshin që thjesht unë e po jam nob, që s'po di me lu, që nuk ka skret në këtë loj, që anë i knej sa në vene. Shqyr edhe një ekspert si gjenti është i njejtit mendim si janë. Kështu që përshkojmë tash spesgjati ma shumë për draftin e trejt, pra, draftin e trejt, epizodin e trejt, discard challenge, a mos sëd, ka mu kanë ma nëryshe. Kina me bo si cili ekipin me lejtartë ma të fort, genti ma propozoj këtë ide, pra, që sheni të pa, unë e kam këtë ekip e kom përdore eri tash. A mo tash, që kina me bona, mi shti lojtartë ma të fort që i kem, edhe në fund, aj që e hup challenge-in, ka me bon discard njonin prej këtyne lojtarve. Shamull nëse hupion, genti jom thët, okej, bëne discard për tjerin. Ama në vend për tjerit më i meshtin shamull Mbappin. Edhe atëherë, atë lojtarë që thatë gjenti, unë dhëtë me bëne discard. Nej, se përshkojmë me draft tash, edhe në dalin pra 5 lojtarë, unë i thamë gjentit, zxë dhe lojtarin e parë, kjo e mërtë parën, edhe kjo më thotë mu, mërë lojtarin e trejtë. Nej, se edini që shanë, si në epizodin e dytë. A je gati gjent? Gati. Okej, 1, 2, 3, let's go! Go! O, formacioni, menovat, se po delnej lojtarë. E sof, rendin e kalume, provum formacionin e njajt me bo. Qfar formacioni keti? Kam 4-4-2, e kam 3-4-1-2. Edhe unë 3-4-1-2, e kam. Okej, okay, anipo, po, pe marim ketë. 1-2-3... O, oh, shit. 1-2-3... Let's go. Ajde, lojtarë i parë. Shumë nice. Do me thonë, për ata që se kanë po epizodin e dytë, tash kena me marë generalin e ekipit, do me thonë, nëse bëhet mesatarja ekipit 90 general, plus kolektifin e sa 80, i bojnë atë dyjat bashkë, edhe atëherë i bjenë që bëhet 170, asdi sop i bjenë zdi shathash, edhe aj që ka pra generalin plus kolektifin matë madhë, aj fitan, e aj që hup, e vëndi s'kar lejtarin. Nej, se po shkojmë tash me lejtarin e parë, apo dënë me zgjedh gend ti, a me zgjedh unë për ty në fillim. Hajt t'ja filloj unë, t'ja filloj okay, unë. Hajt. I panëri dyti tretin. Let's go! Shumë nice. Ma mirë për unë s'ki mujt me fillu njeri. Fillim. No. Fillim. Merë ti lojtarin e tret. No, dhe ti mira? Juhu! Ah, shit. Ka mënci që anë ty bo trëll. I shala trëll. Shit, e kuptoj. Vazhdojmë, ku ja filloj mersov? Unë e kesh në sulm me këtë lojtarin e parë. Unë e kesh lojtari me sfushor i majti. Atëherë, po dalim në sulm tash, dhe njoni prej sulmosve për ty. Ok. 1, 2, 3. Mirë. 4. No, shit. Yes. Njeri ka pas 2 lojtarë 96, 93, ti më këthon për një 86. A vëtë sa në mirë në kolektif, ja, po nejse edhe 2 tjerë. Po kolektif është, se rejnë në kalumë me kishe pas ti ekipën po, matë mirë, po kolektif e kishe unë matë mirë edhe fitova. Ta shti gent e merë lojtarin e pest. Okej, okay, okej. Okay. Mirë po më do këtë. Unë vazhdojmë me sulmusin tjetër.
Po, ti me sigurisht tjetër, unë me sfushorin e majt. 1, 2, 3. Parak. Numrin 1. No, okej. Ma kec kesh mujt me kon. Ti merë lojtarin e par. Okej, nice. Vazhdojnë. Unë tash me Z o M. Me sfushor ofenziv, apo? Me sfushorin ofenziv, po. Okej, 1, 2, 3. Pak. Dhe... Okej. Mënët më kanë shumë mirë. Numërin 5. A që ke gjithë kamën zinë jetën, zinë jetë reale, zinë FIFA. Nëjse, shumë. Në sonë nuk bënë diçka gabim nëse zgjedhë 1-shin, 2-shin, 3-shin, 4-shin, ose 5-shin. Okej, ani merët parin, më së lethë pra. 1, 2, 3. Okej, unë thomë litari i 4-t. Katas. Amo prap nuk u kon ma i dopti. Nejsa eshe videon. Ti merë lojtarin e dyt. Okej, vazhdojmë me zëma, me sfushorin. Po, 1, 2, 3. Okej, numërin 1. Mirë ashtë për kolektiv. Ti merë lojtarin e trejt. Ti është lojtari për atje ku isha unë në pushim. I Rumanisa? Po. E mirë. Mirë, ata lojtarin më të vërtet e kanë 75 generalu, më duket. Ati afër. No, më së është ajo ikona. Jo, nuk është harri, nuk është. E shqyrë, me së fëshori tjetër. 1, 2, 3. Ajde na ikon të lutë na. Nuk ka ikon, po ka lojtar të mirë. Numërin 2. Mirë ashtë. Hajde, numërin? Ti merë numërin 3. Okej, në regullë ashtë. Ta shikim 3 mbrojtë Shandrës, shkoj me të pare, 1, 2, 3. Let's go! Come on! Numërin 4. Katastrofe. Nuk është normal, jetë e po e kronin, as di shka në puna njeri. Mere numërin dëti. Katastrofe. Fuck. Ma këtë sënë së mënët më kanë ashtë të kështë. Majnë e gjyte. Elson. Qëpar ke botash? Zdi. E shënë pëndë. Shkoj me... Bazhoj me tjetë, po, na? 1, 2, 3. Hajde, na ikon, bre. Numërin 2. Ti mere numërin 3. Okej. Okay. Edhe, ta shëkim që në mbrojtësin e trejt. 1, 2, 3. E son, vetëm numërin 2. Haha, let's go. No! Vetëm numërin 3. Je, për mu ishte. Për mu ishte, vetëm numërin 2 zguzon me e thamë tash. Okej. Okej, e kuptova. E kuptova për shka fjallë, po. Okej, hajtë që thash numërin 2, unë ty numërin 2 ta marë, hajtë. Let's go! Thanks, njëri. E ti merë... Dyshin, jo, ajkare. Jo. Ti merë... Për ndryshe e prishet kret video atë. Jo, merë trejshin njeri. Trejshin. Okej. Vazhdojmë me portirin. Po, 1, 2, 3. Hajde, tash strakosha. Okej, numërin 1. Numër 1, mirë. Në fakt, nuk ka mirë, po generali. Merë numërin 2, ti. Okej, tash vazhdojmë me rezerva, tashtu? Po, qashtu. 2, 3. Okej, edhe në 1 tashtu kam që zdo të me marrë numri 1. Okej, atërë marrim numrin 2. Gati njejtë. Dë të përfundojnë me iq, amo kë... Ashtë një tjetër iq. Kjo është i mirë, po. Ti merë numrin 3. Okej. Shkoj me lojtarin tjetër, 1, 2, 3. Numrin 5. 5, yes, let's go. Unë fakt nuk hem kjo informacijan, shit. Amo, për me bo kolektiv në ashta? Nuk ashtë kesh, okej. Ti merë lojtarin e trejt? Për kolektiv ashtë në regull, po kështu si lojtar, nuk ashtë atë që fatë.
Po kolektivi, okay, po është shumë rëndësishëm. Po, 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 po. Shkoj me tjetre, 1, 2, 3. Na ikon bre. Numrin 4. Okej, okay. Ti merë dyshin. 1, 2, 3. Numrin 5. Numri 5. Për kolektiv është maj mire. Për general. Ti merë dyshin. No, për kolektiv, katastrof. E për general mirë. Për general mirë. E dhënë qashtë. Shkoj me lejtarën e radhës. A, po bëna i garë ndokët, masa na i ikonë, sigur na i ikonë ashtë. Njëre, sinqere, shumë i pafat jam. 1, 2, 3. Unë numrin 3, të zgjathë, ti nuk godzon numrin 5-tin me zgjathë. Okej. Okay. Se ti e t'jam shumë atë fartë dhe vërënda i zgodzon 5-tin. Jo, për te bashaj është një iqë. A, okej. Okay. Jam të mendu që jetë e pa dhe qysh ekranin, nuk e di qysh, ama është të zgjitha lejtarin e radhës, pa dashje, nejse. Ti merë lejtarin e trejt. Tashën e kom hap këtë lejtarin e radhës, më nësh me hap edhe ti. Okej, okay. Trek. Numrin 1. Na! Tashë të mendu që jetë e pa ekranin, është të sigurët. Këshire një e mirësoni mos jetë aty me se ka shti një kamerë. Aj shpijon ashtë si dijet. Vetëm 400 zgudzon se vaj ashtë me iq. Okej, nishin? Vlaj sonit ashtë. Vlaj sonit? Vlaj heng mi son. Nja e duke, nja me nja. A, pa ta krej qashtë. Lojtari radhës 1, 2, 3. Hajde, na ikon, t'lug në manë fond, na ikon. Ok, numrin 1. Na! Valla, jetë e po ekranin, s'ka mundësi njeri, s'ka mundësi jej. Si për kolektiv, si për general, ke katastrofë. Ti merë të rejshin. No, a duesh e matë mirin, matë mirin planet, a duesh e me marë matë mirin planet. Na, rëndon që na? Jo. Kush është më i miri për momentin bot? Është një 1 metër në zhilet. Ah, e dën Xhegrova. Jo. Messi njëri, Messi. Messi, po. E dën Xhegrovën bashkë javën e kaluam takova. Ku është? Ishte me Sparksin, bën restorant. Edhe në takum atje. Ah, okej, okay. Po ti Sparksin e kije shokë shok, të minis. Ah, okej, okay. Shkoj me lojtarin e radhës. 1, 2, 3. Dhe numërin 2. S'ka mundësi, valaj nuk ka mundësi. Zdi që shashtë e mund që me kjo. Merë lojtarin e trejt ti. Ah, okej, okay. Se të parin nuk gudzoshe, të parin. Ej, ti çdo herë po ki qasi, ka i naj virus. Katastrofë, vazhdojnë, hapë një tjetër, a? 1, 2, 3. Prapë është katastrofë. Numërin 4. Ti merë dyshin. Okej. Okay. Lojtari radhës. 1, 2, 3. Na ikon bre. Okej, okay, numërin prapë 4-shin. Aj, kom ho, prap du të me vodi s'kart një lojtar. Ti mere dyshin. Më regull, vazhdojnë. Po, lojtari para fundit, 1, 2, 3. Mere numrin dyshin. Mere trejshin ti. Unë e trejshin, a? Po. E kjo si shqiptar duket. No, e hapa pa dashit. Ke, tash e hapun, 1, 2, 3, let's go. Unë të marrë ty të zgjellë pesën. Mdoko të që mirë, për kolektiv të pakten. Ti mere nishin. Heja, mduke se të kam bo ma qi. Se, mirë prap të rohen. Se, 10 sekunda ma para e posha me gish nishin edhe nishin e zgjove. Prap u bëmë mdoket njerëz. Genti ka kesh të në videon. Unë vesh tu anku të në videon. Nejse. Për marim edhe traj në irin. Po, 1, 2, 3. Okej, dyshin. Okej, ti mere nishin prap. Okej.
edhe tash u përfundu drafti. Po, tash e bëjmë do thonë ekipin, a? Po, tash e regulojmë ekipin. E qëjmë në foto. Po, edhe, o, oh, bo, tërë, direkt, zdi shëndu dhe kështë. Vesh talë qëj drejtën mrapa. Tash pra do të me bon kolektiv sa ma shumë. E qysh veshini ka më kanë shumë shtirë për mu. Unë duke se gati e kam. Ma mirë së mundë me bo. Okej, okay, unë ishala muj me bon shumë ma mirë se për ndryshe humjen e kam cigurt. Ma shumë kolektiv së në baj, sen së ndryshaj mo. Po ta dërgaj tash një foto. Okej, okay, ta dërgaj edhe unë. Ose hajtë dytë bashkë, një, dë, tre, hajde. Nuk kashtë të më që, njëri, ekstrem, ekstrem shumë fatë, ki zdi që është të mund shme kja. Shem, kretë italian mi ke e mbush, komplet kretë italian. Ka, qëpërë poti. Ja, bët sa është nërmar, valo. Ja, dhe ti si me po ekranin tem. Fitore, fitore. Humbja e trejt. Epizodi trejt, humbja e trejt. Nese tash, që ishe patë në plan, bro. Qëfar lojtar ke në ekip? Qëfar lojtar? Njeri, kam vetëm lojtar tëtës në ekip. Vetëm lojtar tëtës. Amo, veç ti përzi pak, se janë do prapë që vlejnë ma shumë se do tjerë. Okej, okay, me bodi shka kështu, ashtu kështu. Krejt janë të mirë, hajtë gëndë, cilën pozit me bodi s'kard. Kuj ke matë mirët. E, për që atë të ashuni, për që atë i përzejva. Unë besoj, në sulmë sigurt, jo, s'ke najtë fartë. Unë besoj ma shumë të portieri, ose të mbrojtësi djatë, ose i majnëti. Sigur të aty e keni lojtatë fartë. Ha, po jo. A, njeri, të bodi shumë e thonë. Mere mbrojtësi në djatë. Let's go! Njeri, më lejrën e kom shti, më lejrën no! mbrojtë djatë. E Di Maria mbrojtës të majtë. No, shit! Qfar fati? U të ta që pëtush Di Maria se shumë atë mpëlqyke. Oke, okay, më lejrën. Më lejrën, mo. Më lejrën, ma, po. Nejse, qështë që kena premtu, pra, discard. Edhe po jo ja besin që këta lojtarë që i bojnë a discard, kur nuk i morën pra prej aplikacionit. Se është të mundshme, pra, me i morë prap lojtarët, a mo na nuk e bojnë a këtë sen. Shkojmë tash me një këj Excel, Thomas Mullerit. Dhe, shka me bo njerëz. Se është të shkrune me fituën e na jarë një discard challenge. Qështë që tash... Elson, vetëm një këshill të kisha thonë, ko njerë të burdushi ku të shkosh në Kosovë vete, se di të rrëve që ke upa. Njerë aj, aj edhe mazit, ani ma nxet në aj dreqa në aj canë. Ja, zdi shka me bo. Veç nash me konë që është ajo fjalla. Për epizodin e 4, pra, që shtash, ishala po fitoj ma në fund. Sigur të ka më konë FIFA 22, se na që shjo tham, pra, 10.000 likes kësaj radhe. I kini bo shumë shpejt 5.000, as 3 javë si janë dosht. E na e bënëm këtë video në 2 mujë ma vënë. Për që të arsye, pra, për epizodin e 4, 10.000 likes. E dim që mëni mi bo, ishala nuk i bani shumë shpejt. Po nëse ju ka pëlqy, pra, video. Normal, si çdo herë, bani like. Faleminderit shumë që e keni shiku. Shumë faleminderit Gentit që ka marrë pjesë në këtë challenge draft. Discard ikon. Po hara i krejta në që dona. Mos harani pra kanalin e ti në YouTube Getinjo77. Po ashtu edhe Instagramin. Edhe Twitch Getinjo77. Po edhe Twitch. Trijat. Për FIFA 22 ka muri këtu Genti foqeshëm. Spo kem koqë atër pa problemi. Të qefti maj masë se Stambulli. Nejse djem, pëllojnë me katë, shumë falindirë të njerë që keni shiku këtë video, dhe mirë mbejtëshe! Mirë mbejtëshe!